Në të studio Ilir Kula sa që do jetë një konflikt, do jetë i gjatë, i gjerë dhe i thellë. Dhe ja ku jemi me një vatër tjetër, dhe unë jam sërish me Ilir Kullën për t'i konfirmuar dhe njëherë që doli fjala. Ilir, kënaqësi të kem studio. Të doli, jo parashikimi, ishte një realiz, nuk mund të them parashikimi, ishte një realiz e cila rezultoi më së saktë. Ja ku jemi sot me tjetër vatër. Çfarë po ndodh në Jemen? Në Jemen, si kundër e the, është një nga pasojat e konfliktit që nisi me datë 7 tetor. Por arsyet janë më të thella, janë më përpara. Fillojnë me un para 2 vitesh kam qenë saksisht në anën tjetër të ngushticës, kam qenë në Berbera, nëse ke një hartë aty. Po mendim në regjistër mund të kemi një hartë, po. Në Somaliland kam qenë një ditë të tërë. Në Somaliland kam qenë disa ditë, po një ditë të tërë kam qenë aty në Berbera dhe e kam shumë mirë parasysh se për çfarë flitet. Nëse të kujtohet para 30 vitesh, nuk më kujtohet para 30 vitesh, kam qenë 3 vjeç. Koalicioni perëndimor me krye Shëbat, teksa ishte në Somali, u tërhoq nga Somalia dhe ai vend që filloi një luftë civile për shkak të përplasjeve politike, u kthye dhe ngeli e para një runda në dy Somali, Somaliland dhe Somalia. Dhe e dyta Somalia përfundoi në duart e bandave me karakter fetar dhe ekonomik dhe një nga aktivitetet që ata filluan të ushtrojnë ishte pirateria në det. Pra të gjitha veprimet e mëvonshme nga pranvera arabe e deri tek 7 tetori kanë kontribuar që situata tjetër jo sot. Jemeni ka qenë një vend. Ja, ku jemi, Lir. Po, kjo është harë, ndihmë regjistë fut, mund të heqim pak strishën, lutëm se në pengon, po. Aty në të majtë, është Berbera, është pikrisht aty ku... është gjeda, po. është një port që ka marrë Emiratet e Bashkuara Arabe, unë shkova për një punë konsulence për kompaninë britanike cilës i bëj konsulence e cila merret me drithërat, pikrisht për të vënë aty këto siloset e drithërave. Dhe në anën tjetër është Jemeni. Po, pra, është fikse shigjeta. Është fikse shigjeta, është kaq delikate dhe poshtë i ketë gjithë Somalinë, e cila tashmë prej vitesh për shkak të dështimit perëndimit, pra para 30 vjetësh kur ti ke qenë 3 vjeç apo 5 vjeç. 5 vjeç, po. Dhe besoj ke parë filmin Black Hawk Down. Patjetër, po. Ai e përshkruan mirë atë ngjarje. Ajo është bërë tokë askujt. Një vend shumë i bukur, domethënë udhtimi nga Hargesa nga kryeqyteti Somaliland në Berbera është i tërë në shkretirë, një shkretirë shumë e bukur, por jemi në shekullin e 18 për të kuptuar standardin e jetës së njerëzve. Aty është një port strategjik që e kanë marrë Emiratinët. E kanë ndërtuar, është një port i ri dhe do jetë një port i cili do të zhvillohet. Në anën tjetër, për shkak të pranverës arabes, Jemeni ka qenë një vend stabil me një diktaturë ushtarake, po vend stabil. Stabil. Jemeni përfundoi në një vend që filloi u vra presidenti, filloi luftën civile, u nda në dy pjesë mes shiitëve të Jemenit, të cilët janë gjithashtu arab, dhe sunitëve të Jemenit. Sunitët përkrahen nga Emiratet e Bashkuara Arabe, por shiitët arritën nëpërmjet mbështetjes Iranit të marrin dhe Sanën, kryeqytetin nën kontroll dhe kanë nën kontroll sot. Dhe çështja është nëse ky konflikt vazhdon, rrezikon që edhe Omani të shpërthej në muaj të ardhshëm, sepse ka dhe një pjesë të hudhve në Oman. Arabia Saudite ka gati 10 vjetë që bënë luftë me raketa atje, që fëse të kujtojt ishe një vizite e sekretarit shtetit Amerikan në Arabi Saudite para disa vitesh, kur pikrish huthët të kësa i ulej atje dojgjën hodhën raketet dhe bënë një atentat atyre puseve të naftës që gjendeshen aty. Edhe është një konflikt i cili ka qenë me intensitet të ullë dhe gjithë e ka nëmvleshuar. Për ndërkohë, kur ke konflikte tila, ke ushtri cilat rikryohen, mirë armatosen dhe ngrien. Nëse vëdhe një herë hartën... Edhe një herë hartën, lutëm. Gjithmonë në kuadrë të kësaj lufte... Po, hartën e që e lutëm. Po, e kemi një në shpesh. Shpjegohet ajo që ndodhi, sepse në anën tjetër, përstaj ke Sudanin. Pra, ke gjithë të. Po, e që më strishëm.
e gjithë kjo luftë që bëhet fillon nga Gaza, ku izraelitët kanë kohë kanë kanë programin e kanalit alternativ të për ta lidhur detin e kuq me me detin mes të. Pra jo vetëm kanali që kalon nga Egjipti, ekziston një plan për vitësh që mund të jetë arsye pse bëhet pikërisht aty në Gaza duhet kalojë ajo. Dhe Sudani është marrë në kontroll nga milicit pro-ruse. Pra kemi Egjiptin, jo Sudani Jugor, Sudani. Sudani, Sudani Jugor okay. Është poshtë. Sudani që është në det aty. Pra kemi Egjiptin i cili kaloi me pranverën arabe shumë dall, po tashmë stabilizuar. Kemi konfliktin në anën tjetër të Sinait, që është konflikti në Gaza, sepse Gaza lidhet drejt me Sinait. Kemi Arabin Saudite e cila vazhdon që ndronë, por edhe jo ka kaluar disa dalë këtë forta. Dhe Sudani, cili ka humbur tashmë, është në duart e kësaj aleancës Iran, Rusi, Kinë e tjerë. Dhe tani kemi sigurisht një situatë shumë të tensionuar në Jemen, nga ku varen interesat ekonomike të botës. Cila mund të jetë zgjidhja? Unë nuk besoj që zgjidhja me raketa... Nuk jep në rezultat. Mund vrasin ca njerëz, por kjo punë vazhdon dhe ka për të vazhduar për vite. Nuk besoj që zgjidhet as me kompanitë e sigurisë të cilat vendosin ushtarak në bordet e tjera sepse do jetë një masakër, siç është dëshmuar dhe në shkuar me piraterinë në Somali, pikërisht në vazhdimin e kanalit aty. Dhe besoj që ka vetëm një zgjidhje, pushtimi i Jemenit. Por a do të ishin shëbat në vitin zgjedhor të gatshme të pushkojnë dhe të pushtojnë Jemenin, pra të hapin një konflikt tjetër, një front tjetër, a do të ishin të gatshëm vendet europiane të shkojnë dhe të pushtojnë Jemenin? Ndaj të them që konflikti, ta kam thënë që konflikti në Gaza, do e t'i gjatë, i gjerë dhe i thellë. Dhe i thellë. Pra do shkoj shumë thellë në çështjet që hap. Dhe unë kam gjykoj që jemi duke asistuar një luftë të tretë botërore, po pa front. Me shumë fronte të vogla. Dhe po shkojmë në këtë drejtim. Ka një alternativë që të vijen në marinat ushtarake të vendeve të BE-s, pra dhe të NATO-s. Në shërbim të kanalit Suezit dhe të detit kuq etj. Po sa zgjat kjo, mund ta mbash gjithmonë, çfarë fature ka. Pra do të kërkohet një alternativë. Dhe kjo është arsyeja, një nga arsyet pse sot presidenti i SBA-s i bën presion Bibi Netanyahu, kryeministit të Izraelit. Dhe i thotë, "Ti japim një fund kësaj lufte, sepse përveç që u bën gjithë arabët bashk, problemi është se të gjitha forcat politike, edhe në BE, edhe në SBA, ato pra që janë sot rrugës, pra që janë qeverisës, rrezikojnë të humbin pushtetin, dhe të hapin fronte të reja, konflikte të reja, për shkak të humbjes pushtetit, pikërisht si rrëdhoi e këtij konflikti të vogël që lindi në Gaza. Pra efektet e këtij konflikti janë sigurë të shaut. Bie kjo buë, pasaj e shaj tjetë. Cili? Gaza, Hamasi me Husin? Jo, masi me, shiko, këto e në gjera që lidhje. Dhe a kanë lidhje? Unë ta kam shpjeguar në fillim, lidhje drejt për drejt, jo. Por unë ta kam shpjeguar në fillim, që vëndet arabe, cilë atje ku i ke hartën i ke gjithë ato, tu ke fillu nga Algjeria, Maroko e tjerë, do të gjeni një arsye për të për bashkë. Kur më parë nuk ka qenë Liga Arabe ka qenë bashkuar? Nuk po them për konferencën islamike që është më madh, po them për Ligën Arabe. Dhe sot paguajnë gabimet e bërën në shkuar. Tek gabimi më i madh për mendimin tim, unë ta kam thënë shpesh, është pranvera arabe. Pra, është epoka e presidentit demokrat para ardhës së Trumpit. E cila solli këtë situatë sepse morën përsipër të bënin demokratizimin e botës arabe, pa u futur tek faktorët e tjerë të kultivimit të kulturës, të traditës, të stabilitetit, etj, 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 dhe ja ku erdhëm. Mendoj që do jetë
e vështirë, por e vetmja gjë që mund të bëhet sot është që nëpërmjet një konsensusi mes perëndimit që mbështet Izraelin, pra SBA, Evropë dhe disa vende tjera, Izraelit dhe aleatëve kryesor të Hamasit. Në rastin konkret këtu Turqi, Algjeri, Katar, Saudi, edhe këto vëndet e tjera, të arrije të bëhet një konsensus me një exit strategy, ndoshta edhe me përkryimin e shtetit Palestines, për njërën e shtetit Palestines, ndoshta edhe me kushtin që ndoshta do duhet në të loj momenti, që të demilitarizohet ky shtet. Por nuk ka zgjidhje pa krijimin e shtetit të Palestinës, sepse kthehemi tek origjina e konfliktit, pra nëse nuk fillon një deeskalim i konfliktit, konflikti do përshkallëzohet dhe do mrrit një pikë që nuk do ketë më kthim mbrapa. Dhe kam frikë se jemi shumë më afër. Irani. Irani, gazetën për Yemenin, a? Nuk do të ishte sigurisht që është një mbështetës i rëndësishëm i hudhe, dhe ushtarak dhe politik, por Irani nuk do ishte kaq i rehat sot, nëse SBA-t nuk do ishin tërhequr nga Afganistani 3 vjet më parë. Pra tërheqja e perëndimit nga Afganistani e ka çliruar Iranin. Irani nuk ka më merakun e kufirit të gjerë që kishte me... Gjithashtu Irani ka futur nën kontrol politikisht gjysmën e Irakut. Dhe ky është një gabim tjetër i bërë në 2003-shën. Sigurisht që u rrëzua një diktator, por ashtu siç më ka thënë një herë një general iraken kur isha në Marshall Center shumë vite përpara dhe kisha shok klasën. I thash my friend, i thash, ça thon këta? Tha, këta po na tregojnë thash sa po vujmë për shkakun ton, thon. Edhe qeshte. Tha, e kishin më kollajt, na financonin ne generalet e ushtrisë irakene, vrisnim ne Sadamin dhe nuk bëj vendi ashtu siç u bë sot. Por tashmë dhe Iraku ka marrë një xhiro pa kthim. Pra është një vend që është kthyer në tre vende, Kurdistani veri, i cili është mban lidhje shumë të forta me Iranin. Por mban lidhje të forta edhe me Izraelin. Edhe me Izraelin? Pra është kthyer po, sepse Izraeli përdor grupet e Kurdistanit i përdor kundër Turqisë. Okej. Okay. Ku pjesa më e madhe tyre janë të vendosur në Suedi, jetojnë në Suedi dhe financohen nga Suedia dhe nga Finlanda. Kjo është arsye pse presidenti Erdogan nuk i do të interesuar NATO, sepse ka merakun e vazhdimit forcimit tyre dhe në territorit kurde të Turqisë. Dhe Irani është kthyer praktikisht në një superfuqi të rajonit, pikërisht duke përdorur ekonomin, komunitetet shiite të cilat janë të largëta, por edhe dobësitë që ka krijuar gjithë kjo situatë. Kjo është arsyeja pse Izraeli ka frikë nga Irani, sepse Irani ka dhe teknologji ushtarake shumë të zhvilluar dhe po shikohet tani në Yemen. Po. Pra, teknologjia ushtarake e Yemenëve e iranianëve në duart e hudhëve, të cilët nuk janë iranian, por janë arab, janë kthyer në një kërcënim për sigurinë botërore, e cila mund zgjidhet vetëm me një pushtim të Yemenit, por që mund të ketë një kosto shumë më të lartë se sa kostoja e Afganistanit. Pikërisht sepse Irani është kthyer në një fuqi rajonale botërore. Futja e Iranit në BRICS bashkë me Arabinë Saudite dhe marrveshja mes Iranit dhe Arabisë Saudite që u bë vjet me ndërmjetësimin e Kinës ka sjellur në atë rajon aktorë të tjerë shumë të rëndësishëm. Nëse ju keni një hartë tjetër, do t'ju shpjegoj pikërisht pse Irani. Ju do të nxjerrni me Google Map një hartë më të madhe të gjithë rajonit tashmë me Google Map vetëm rajonin, lutem. Se Irani dhe Rusia tashmë kthehen Irani, Rusia dhe Kina kthehen në padronët e vërtet të Aziz, sepse kanë lëndët e para. Dhe ti shikoj sa ngjitur janë ata me Afrikën. Dhe lufta që ata po bëjnë për të futur nën kontroll Afrikën. Mendoj që politika europiane, sidomos, e cila ka histori të traditës në këto rajone, në bashkëpunim me amerikanët, duhet të ndryshojë strategji dhe duhet të heqë dorë nga kjo të rrëzimit të qeverive
të cilat kanë stabilitet vetëm duke përdorur arsye të tilla si drejta e njerëzit apo demokracia, sepse akoma nuk kemi në pjekjen e këtyre shoqërive për të patur shoqëri demokratike, por ajo që duhet është që të ketë ekuilibra të fortë të cilat i qëndrojnë geopolitikës. Okej, okay. Atëherë ku do të afrohemi lirë? Tek Irani. Tek Irani, afrohemi tek Irani. Për Irani. Tek Irani, regjia, nëse mund bëjmë një zoom tek Irani. Po, derisa ta mundsoj regjia Iranin, po. Irani bashkë me Kinën dhe me Rusinë kanë bërë një projekt tani në cilin duhet të kaloj një gaz sjellës që shkon nga Irani në Kinë dhe kalon nëpërmjet Afganistanit. Okej. Okay. Prandaj Afganistani është rëndësishëm. Por regjia nxjerr në një herë dhe Kina po përkrah fort qeverinë e talibanëve dhe të Afganistanit, po përkrah me ndihmë financiare me zhvillim me projekte të tjera pikërisht për këtë arsye. Dhe nga lart nga Rusia, një ja u emëlar. Nga lart nga Rusia, po. Një pra ku do të qëndrojmë? Qëndrojmë pra, një gazjellës që shkon nga Irani, se Irani është prodhues i madh i gazit dhe shkon drejt Afganistanit dhe Kinës. Okay. Dhe nga lart nga Rusia një naftësjellës dhe gazjellës bashkë, cili shkon bashkë me Iranin dhe kalon nëpër Pakistan, Indi dhe në këtë lloj forme Irani do të kthehet bashkë me Rusinë në furnizuesin kryesor të ekonomisë më të madhe në botë, që është ekonomia kineze. Prandaj interesat në këtë rajon, ajo ngushtica e vogël që ne flisnim, po. Është kaq e gjerë, me që e thamë edhe një herë që konflikti do jetë gjerë, është kaq e gjerë sa një gjë e vogël e nënvlerësuar kthehet një problem të madh botror. Ne un them që jemi duke asistuar një periudhë të një lufte botërore, por jo me një front, por me shumë fronte të vogla në mbar hartën e globit. Huthit, kush janë Huthit, Elia? Nëse mund të bëjmë një histori shkurtër tyre. Ata janë një popullatë aty vendore. Edhe në shifra s'ka rëndësi, ata kanë një 25% të popullsisë. Rëndësishme është sa të vendosur janë. Dhe janë? Po janë. Jo vetëm sot, po flas nga historia. Janë, kanë qenë gjithmonë një problem aty, prandaj për dominanca sunnite i ka dominuar. Dhe ndaj thashë që kthehet një problem edhe për sultanatin e Omanit, sepse ata janë dhe në Oman. Dhe pra, nëse ky konflikt i zgjerohet, Irani mund të destabilizojë dhe Omanin, pikërisht nëpërmjet Huthëve që të ketë pra këtë ndikim, këtë forcë. Jetojmë kohë të interesante, thimi. Ku bota është duke psuar thyrje të mëdha. Kjo është arsye për shembull, me që po flisnim para se të hynim në studio për situatën politike në vend që nuk do ndalojmë. Kjo është arsye pse bota se ka mendjen të zhvillimet tona të vogla, sepse ka zhvillime shumë të mëdha dhe shumë të rëndësishme. Sot për shembull që është diel, kryeministri i Italisë është në Istanbul duke takuar Erdoganin dhe duke folur me Erdoganin, i cili është pro Hamas, është antar i NATO-s. Ka gjitha gjërat ekonomike ashtu kuptoj. Çdo gjë e mundshme ka aty. Nuk ka flitet për emigrantët, pra çdo konflikt i tillë ka dhe gjithë ato nën efektet e tjera, për shembull emigrantët e palishëm, kjo ajo domethënë, dhe jemi në një situatë që unë mendoj që do të asistojmë ky vit do të jetë një vit problematik me konflikte të tjera dhe me Duke thënë tek nëse mund ta quajmë epiqendra, Hamasi me Izraelin ka ndryshuar gjë lirë në këto 100 e ca ditë. Po, unë ta kam thënë ditën e parë që kemi qenë këtu që ka filluar konfliktit, kam thënë nuk është problem për Izraelin të hyjë në Gaza, problemi është të dalë nga Gaza. Dhe me që ti ke qenë vetë atje, ma konfirmon këtë gjë. Po, është vërtet. Dhe tashmë jemi në pikën që Izraeli ka hyrë në Gaza, por problemi është të dalë nga Gaza dhe çdo bëj, sepse praktikisht Izraeli nuk mund të vrasë 2 milionë e gjysmë njerëz. Me 20.000 njerëz dhe shifet çfarë po bëhet nëpër botë kundër Izraelit. Imagjino vazhdimin më të i luftës dhe në një vit kaq delikat si viti 2024 kur ka zgjedhje në Rusi, zgjedhje në SBA, zgjedhje në BE, një konflikt i tillë ka ndikim të drejtpërdrejt në të gjithë faktorët që pastaj ndikojnë tek ngritja për rënje një klase politike në secilin nga këto vende. Me lejen tënde duhet të pyes pak, sepse kishe dije edhe kolegun Artan Hoxha, për të mësuar më shumë se çfarë ndodh në Irak. Njëri shqiptar ekzekuton një person me influencë në Bagdad. Tani si është e mundur që një shqiptar 19 vjeçar arrin të sigurojë gjitha kushtet në atë territor që ti e njeh shumë mirë?
Që do të thotë që ka padur kumbarët e ti pra vëndës, cilët e kanë quar e ti, kanë orientuar. Autostrada... Êshtë lirë, është letë udhëtimi deri në Irak? Mua më duket e vështirë, pra ai nisë nga Suedia për në Irak? Udhëtimi deri në Irak është i letë, relativisht kur ti mund të marrësh vizën, nuk di nëse suedezët kanë nevojë për vizë apo jo, po besoj që kanë vizë. Në pjesën e parë të ditës nuk ka shtetërrëthim. Natën ka shtetërrëthim, duhet të ndaluar të kalosh nga ora 10 deri në orën 6 mëngjesit nga aeroporti i Bagdadit. Është mbyllur. Deri në Bagdad. Dhe pastaj futen në zonën jeshile ku qëndrojnë kryesisht institucionet, ambasadat e tjerë etj. Dhe her pasere ka një atentat. Kështu që është një vend që risku ndër kërcënimi ka goxha të lartë. Kjo është arsye pse një nga bizneset më zhvilluara në Irak sot është edhe biznesi i securities private, makinat e blinduara, rohet e tjerë. Sa shkojnë? Një janë shumë shtrenjtë se në vende të tjera, po dyshim. Bëhet fjalë që me që punoj pak me ta, domethënë për dhe ke idenë po. Bëhet fjalë që atje shkon minimumi 1500-2000 dollar dita vetëm për mbrojtje private, pa 2000 dollar dita vetëm për mbrojtje. Makinat blinduara, roje, dhe ashtu, pra, ekzekutimi i dikujt të rëndësishëm në Irak, sepse të gjithë këta kanë... Ky personazh të thotë gjë? Është nga një fis mbrëm, po pyesë një mikën time që një mirë Bagdadin, është një fis i madhë që ka ndikim dhe influencë. Sërish në Suedi. Por është që ti e përmendën pak më parë, po. Fisionit dhe ka ndikim dhe influencë, por e gjithë mafia, le themi, kurde dhe irakene ka influencë në Suedi, sepse janë zhvendosur në Suedi përmënde... dhe ajo që përmënda pak më para. Kështu që ka qenë një përmendimin tim është një gjarë pa mundur të bëj vetëm nga ideali. Dhe sigurisht që një gjarë që është ideali kërcënohet me jetë tashmë, do me thënë, atje ku është. Rizikohet dënim e vdekje, apo kërcënim i rizikohet jetë edhe në burg? Përfshi të dyja, dënimi me vdekje, pra e litara, po pushkatim e tjera, tjera, po burgimi për jetëshme e tjera, dhe jetë në burg, pasi duhet logarisë që burgjet e Irakut sot janë mbushur me ata që ne njojmë ish pjestarët të ISIS-it që janë aty brënda e tjera. Dhe këtë djali është katolik, nuk e se ka shumë... është një gjarje delikate, nuk mund të them më shumë, sepse... duke qenë që familja ti janë shqetësuar dhe është normal që të kenë ashtu dhe çështja shumë delikate, nuk mund të thuhet më shumë, por kjo që di të them është që familja Xhiburi, pra fisi Xhiburi është një fis i madh dhe me influencë të madhe në Irak. Dhe do të shojmë çfarë ndodh. Ilir, okay, faleminderit për këtë koment sepse doja edhe një koment tonë për të ngjarë që ka shokuar pak se nuk mendohesh që një shqiptar shkonte në Irak, bën një vrasje. Nuk mendohesh edhe ja që ndodhen. Por duke u thyer lirë tek situata në gjithë rajonin tonë, duhet ndalen pak këtu me lejen tënde. Kosova, Xhevelin. Ta kam thënë para 2 vjetësh kur filloi lufta që në Ukrainë që Kosova, një nga gjërat që duhet bëhet shpejt e shpejt është armatoset dhe tjetë e gatshme për të mbrojtur. Nuk është se Xhevelin i zgjidh punën, aty është kfori kryesor, por nëse do të ketë betejat të tipit si ajo që u provua vjet në Bansk, me helikoptera, me tanke, me blinda, me luftë guerrile, Xhevelinët kanë treguar në Ukrainë që kanë një efekt të jashtëzakonisht të fortë. Sigurisht që nëse nuk përfshihet drejt për drejt qeveria Serbisë, sepse nëse përfshihet drejt për drejt qeveria dhe ushtria Serbisë, duhet më shumë se Xhevelin, duhet përfshihet NATO-s pastaj. Po, dhe në fundi lirë një propozim ardhur nga Zoti Basha për në mbështetur nga ekonomikisht ushtrinë e Kosovës. Si u duket? 5 miliard lek, mos gaboj, 5 milion euro për në mbështetur Kosovën nga Shqipëria, nga qeveria shqiptare. Tashi, këtë gjë thot një njerëz që di mirë ca gjëra dhe mua nuk më pëlqen provokimi që bën, se është një njerëz që ka qenë ministri i brendshëm dhe mbi gjitha ministri i jashtëm. Po. Shqipëria është vend antar i NATO-s. Prandaj doja vendimin tënd. Dhe reagimin që mund të sjell. E ta them, Shqipëria është vend antar i NATO-s, çdo veprim. Pra, e zëm se sot luajti mend Niko Peleshi, ministri i mbrojtjes, dhe shpall luftë Serbisë. Po. Çështja është që me nenin numër 5,
artikullin 15. Si mba NATO në këmbë për atë që është, duhet hy NATO në luftë me Serbinë 15. Mm-hmm. Pra, çdo veprim i Shqipërisë, ekonomik apo politik, në varësitë Kosovës, o do bëhet tërsisht sekret, si që kemi bërë gjatë kohës e luftës 98-99 me qeverit Nano, Majko dhe Meta Mute, deri luftën e Macedonisë, mm-hmm. ose në qëfëse do bëhen në formë deklarative. Do bëhet kuadrat NATO-s? Këto jo, po, i ke këtu të dera, përsa edhe, tonë, orën falë, kush e ti që do nëzizësh luftë? Pra, nuk mund të bëm mbështetje, nuk mund të japësh. E para njëherë që ne vazhdojmë marrim mbështetjen ne nga NATO, ekonomike, financiare etj. Por nuk mund të japësh para publike në këtë lloj forme sepse kjo pastaj ka vetëm erën e demagogjisë ose të budallëkut, o të njëjtë ose të tjetrës. Pra, janë çështje për të cilat duhet me u tregu shumë i kujdes. Sikundër është e pamundur që të bëhet ajo që i ka kërkuar presidenti Osmani, presidenti Begaj, pra bashkimin e mbrojtjes, një pakt për mbrojtjet përbashkët etj. Nuk është e mundur. Gjithmonë sepse jemi antar të NATO-s. Nuk i merr dot këto vendime pa Këshillin Politik të Këshillit Atlantik. Direkt, shikoj se duket kështu se ne shohim NATO-n sikur është një planet tjetër. Pra. Ne jemi NATO. Pra, ata ushtarakët tonë, ato repartet tonë, ai aeroporti atje në Kuçov, ai aeroporti që duan të çojnë këta në Lezhë, që duan të çojnë emigrantët tani. Pra, kjo është NATO. Pra, këto mund të shfrytëzojnë kapacitetet Shqipëria. Të mund bëj, ta ndihmoj Kosovën pa zhurm. Po jo ligje, jo ashtu kjo, pastaj thash ka o efekt budallëku ose efekt demagogjie politike se po vinë zgjedhjet. Është e mundur që të vazhdojmë të asistojmë Kosovën. E kemi bërë ndër vite në shumë forma, por mundësisht pa zhurm fare. Çdo lloj forme demagogjie pastaj kthen efektin e kundërt. Sepse kur ne bëjmë një gjë të tillë dhe themi 50 milion do japë Shqipëria Kosovës për armatime etj etj etj. Çfarë drejtë lind Rusisë pastaj ti japi një 500 milion Rusia Serbisë. Mm. Se pra këtë po themi pra që Rusia mos fusi hundët, që Rusia të rilargë etj etj. Po ne çfarë do bëjmë? Do shkojmë ti justifikojmë ata pastaj? Të krijojmë një mekanizëm justifikues për serbët e Bosnjës. Pse buri bash atë? Përveç ju e thatë me drejtë që Do të pyesësh Bashën, nuk është njëri e një Kosovën, ka jetuar, ka punuar atje. Ka pasur dy poste kyçe që ka dhe një origjinë, një gjysmë origjinë nga Kosova, pra e njeh mirë efektin, domethënë, nuk është se është një budallaq që flet pa ditur për ashtu, po. Ka vite që ka qenë kryetari i partisë më të madhe opozitare në vend, kandidat për kryeministë etj etj dhe ndoshta i duhet për kartë politike, po mund të dëmton Kosovën. E dëmton ne. Të mëtonë Shqipërinë një herë dhe bënd pamundur një gjëtilë, sepse të garantoj që këtu ambasadat lëvizin për një gjëra shumë të vogla, jo më për një gjëra kajtë të rëndësishme dhe kardinale. Besoj që duhet me qenë me këmë tokë, do më thënë. Sidomos për këtë çështje duhet me qenë gjithmonë... Pa zhurmë. Pa zhurmë. Efektet, historia UÇK-s dhe bashkëpunimi në Shqipëri, ka treguar se sa rëndësishme ka qenë pa zhurmë. Ja tani që janë ata në Hagë dhe që janë hapur dosjet dhe akuzat. E ke parti që një tret akuzave që bëjnë serbët, se serbët i kanë bërë ato dosje, i bëjnë për ngjarje të ndodhura në Shqipëri. Shqyqy që janë bërë pa zhurmë. Imagjino sikur të ishin bërë me zhurmë se si do i kishte sot do kishte shtetin shqiptar në akuzë në Hagë nga këta. Mendoj që duhet të ndryshojë retorika politike e Shqipërisë në raport me Kosovën, duhet të kuptojmë dhe të kthehemi tek ai bashkëpunimi. Në raport me Kosovën ne nuk duhet bëjmë zhurmë, duhet jemi bashk. Pastaj çështjet e politikës brendshme janë tjetër gjë dhe duhet jemi gjithmonë të kujdesshëm. Lirë Kulla, shumë faleminderit. Gjithmonë kënaqësi të bisedojmë me ty. Faleminderit. Të uroj një diell sa më të mbar.